Për cilin banor bën tifo Benjada bashkë me partnerin, vlezrit Hajdari bën kundërshtar të njëri tjetrit. Benjada Nishani, një nga personazhet më të dashur të edicionit të kaluar, duket se po pozicionohet në kampin e Luisit së bashku me të dhe partneri saj, përmes një postimi në story, ku duket këngëtari Luis Helli që mban një batanie për të ndihmuar Kiarën, teksa ndërrohet, Benjada shkrua në postimin e saj, të dua. Vlezrit Hajdari janë në kundërshtim me njëri tjetrin sa i përket një personazhi shumë dinamik dhe të përfolur brenda shtëpis VIP siç është Luisi. Arber Hajdari, opinionisti i spektaklit, duket se nuk është shprehur suportues për lojën e Luisit, ndërkohë që vllai i tij, partneri i një tjetër banore të sezonit kaluar Benjadës, e preferon Luisin si personazh dhe mbështet në lojën e tij. Le të themi se familie Hajdari nuk u përputhen mendimet kur vjen puna për shtëpin VIP. Duket se dy vëllezrit, Blerti dhe Arbri, nuk ndajnë të njëjtat mendime për personazhin e Luisit, bazuar kjo në qëndrimin e këtij të fundit përgjatë emisionit të ditës së martë.